Terapi në Marash sot në pranin e disa dhjetra nxënësve parashkollor nga 9 shkollat e qytetit të Prizrenit ku bashkë me edukatorët e tyre si dhe përfaqësues të drejtorisë arsimit në Prizren dhe në pranin e disa dhjetra mysafirëve të tjerë është organizuar eventi kulturor dhe recitativ ngjyrosja e fytyrave të buzëqeshura, ku ky event u zhvillua në bashkëpunim me përkrahjen e Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit, kurse u implementua nga gazetari Çazim Thaçi dhe Radio Televizioni Besa, ndërsa u ndihmua së tepërmi organizimi dhe nga Liman Astani dhe kompania e tij. Këtë event e ka përshëndetur edhe Reshit Kushaj, zyrtari i Drejtorisë së Arsimit në Prizren. Falenderojmë shumë Ministrinë e Kulturës që është për kujdes për këtë aktivitet, po ashtu i falenderojmë të gjitha ato që vendore ndërkombëtare që në komponentën e edukimit na ndihmojnë drejtorinë e arsimit që shkojmë drejt rezultateve sa më të mira. Ne që jemi një mozaik qytet në qytetin tonë të mrekullueshëm Prizrenin, atëherë edhe kjo ngjyrosje e fëmijëve me këto fytyra të buzëqeshura jep edhe një mesazh tjetër për gjithë fëmijët që shërben si edukim i një bashkëtese të mirë, se nuk është me rëndësi të çfarë ngjyre janë fëmijët dhe çfarë fytyra kanë, por me rëndësi janë që ata të mirëkuptohen mes veti, të bashkëpunojnë, të mësojnë dhe të shkojnë drejt sukseseve të ardhshme. Fëmijët janë ata që na vjedhin zemrën me një erë që të na bëjnë të duam. Fëmijët janë ata që na bëjnë të presim me padurim një buzëqeshje dhe në një moment këtë papritur kur vija e buzëqeshjes na bën shumë të lumtur. Është pikërisht ky moment që na bën të ndihemi më të lumturit në botë para atyre fytyrave të vogla që shprehin emocione kaq shumë pozitive, u tha me këtë rast. Kurse fëmijët duke ngjyrosur fytyrat dhe me prallat e gjyshit të cilat i tregonte Asimi Ball, i aktor, u kënaqën duke treguar prallat bukura dhe recitimet të shumta. Shpresohet se ky event duhet të bëhet tradicional dhe të jetë në shërbim të buzëqeshëve kaq të ëmbla të këtyre fëmijëve në qytetin e bukur të Prizrenit. Mirë se keni ardhur. Disa do të mirën me vizatime, me qeshje, disa edhe do të na tregojnë prallat. Aty ku ngecin ata e kemi gjyshin. Kush e ka gjyshin në shtëpi? Ngrit në dorën. O, oh, mashallah, mashallah, sa shumë. Na ishte një herë mama dhia dhe 7 kekat. Mama dhia shkon të blente bakushqime. Bleta dhe erta, unë jam një blet me krah të let. Lutëroj shira në lule të shqira. Pravera, pravere bukur, që gjithë është dë arë dhe lule të sara. Mikrobet, mikrobet janë të vogla, me sy nuk shifën dorë. I shef që ati doktori, veç me mikroskop. I bratë ri, rave rave, presim dorën për ti marë. Don jo fëmi, pesa vjen tani, për do që shar tjetër më shumë lunturi. Se si vogull e orita, prehet edhe super zita, zi me shkrujt, a me rezum, drejtë në shkollë du me shku. Ti mësoj, di ori fitoj, as për të lujtur nuk në guroj. Kafshëve të egra, mës ju kam frik, kafshëve të egra, mës ju kam frikë, ziti. E të do, fëmi, lati në më bukure vintet. Faleminderit. Syrat kuq dhe e të dhe. Syri kusët, oj në. Më mësën imi edukatore. Aja më mësën, aja më të konë. Pasë prindeve të mi, edukatore jeti. Po këndon për bukuri. Është fëllëza me zëtë të bukur të gjithë në pyu ja kanë lakri. Rojna a. Shkojna e a para në abetore, njës alfabetin om një dritore. Nëna kalamel, kalamel ati donela, dele pet në nënte dela. Ja ku jam, si jeti. Dhe ori ta mbra e një mamës, o mosita. Shume dua shkollën time, edhe mësuesën që më jebë në fine. Ka që një nevoje zë bukur, që kishte emën kusul kuqe. Ule kokën bëri vetë. I kuzugu në dritare e di pula. Pula, ko ko ko, ko ko ko, keci. Ore pul, të kam shok, a mi bënde tyra sot? Se ma bërë, rrugën si do të kalaj, a
ngjyra ai ka, e kuqja më thot të ndaj, e verdha më thot të cër, e gjelbër të thot të ndaj. Thank you.